Gëzuar për shumë vjet. Mesazhi i Pashkës dhe ngjalljes së Zotit është gjithmonë triumfal. Krishti me vdekjen e tij dhe me ngjalljen e tij e mundi pushtetin e vdekjes, pushtetin e djallit, i hapi përsëri njeriut dyert e përjetësisë. Ky është mesazhi i madh që përcjell ngjalljen të cilën kremton kisha jonë e shenjtë. Kjo është ngjarja më e madhe e në historinë e njerëzimit. Brenda njeriut ka gjithmonë llahtara të përjetshme. E njeriu gjithmonë, gjithë përpjekja e njeriut në jetën e tij të përditshme, gjithë përpjekja që bën ai është për të jetuar sa më gjatë, sa më mirë. Në besim, jo vetëm jetojmë më gjatë, më mirë, por në besim ne fitojmë përjetësinë dhe lumturinë dhe gëzimin e përjetshëm. Dhe kjo realizohet në sajë të besimit tonë në Krishtin, në sajë të ngjarjes së madhe të vdekjes e të ngjalljes së Zotit tonë Jezu Krisht. Falënderojmë Zotin se në këtë botë të trazirave që jetojmë sot, me shumë luftra dhe shqetësime në botë, në Lindjen e Mesme, në vende të tjera të botës, ku lufta duket sikur përpiqen na na heqin paqen, qetësinë, gëzimin. Krishti vjen triumfal përsëri, të thotë që unë jam me ju e do të jem me ju deri në fund deri në fund të jetës. Do të jem bashkë me ju. Jam bashkë me ju në dhimbjen tuaj, jam bashkë me ju në vuajtjen tuaj, jam bashkë me ju në vdekjen tuaj. Dhe unë kam mundur gjithçka dhe jam triumfal mbi të gjitha këto. Dhe ky është gëzimi dhe shpresa që jep besimi ynë. Falënderojmë Zotin, gjithë bes, gjithë besimtarët e krishterë ortodoksë në mitropolinë tonë të Apollonisë dhe Fierit kanë bërë ato përgatitjet e tyre, qoftë me ndihmat që kanë sjellë për familjet e varfra, qoftë me përgatitjet e tyre shpirtërore, me kreshmën, me lutjet, me ndjekjen e shërbesave. Ju pak më parë patë dhe ishte të pranishëm në për pagëzimin e tre anëtarë të rinj, të cilët u bënë anëtarë të Kishës së Krishtit. Një gëzim tjetër, të cilin kishim kishim sot. Kështu që përpjekja jonë vazhdon. Drita e Krishtit vazhdon të përhapet në zemrat e besimtarëve dhe kjo na jep shpresë, na jep siguri që besimi do të vazhdojë të jetë i gjallë dhe i pranishëm në jetën e shoqërinë tonë. Dhe kur është besimi është i gjallë dhe i pranishëm, atëherë ne shpresojmë që gjërat do të shkojnë më mirë. Dhe kjo është shpresa, sepse gjërat janë në dorë të Perëndisë, në dorën e Krishtit. E Krishti do të rregullojë gjërat ashtu si do ai dhe ashtu si di ai. Gëzuar për shumë vjet.